Pas pothuajse 20 vitesh pa regjistrim të popullsisë, Enti Shtetëror për Statistika është gati të fillojë procesin. Apostol Simovski, drejtori i Entit të Statistikave, shprehet se përveç se të përgatitur, ekipet në Ent janë edhe të motivuar që më në fund të fillojnë regjistrimin, proces ky që është i rëndësishëm për vendin. Mi jasme neke podgotvenje, mo nedela da započne mo najdobar red, sekade na celata teritorija na državata. Sekojaš ima nešto da se dozavrši, sekojaš ima nešto da se doproveri, međutoha generalno nema nikakva prečka da odpočne mo nedela so popis. Në rast se ka qytetar që nuk duan të pranojnë në shtëpitë e tyre regjistrues të pavaksinuar, kryeministri Zoran Zaev tha se atyre do t'ju mundësohet që të regjistrohen nga regjistrues të vaksinuar. Razgovarav so ministrat za pravda i prije jedna prilika i so direktorat apostol na Zavodu za statistika, kada što sekako koa ke se slučat vakvi situacije može da se napravi rokada na popišuvačite za da može fleksibilno da izlezeme pred se vo baranjata i očekuvanjata na građanita. E ne pyetom drejtorin Simovski se si do të bëhet rotacioni regjistruesve. Tehnikata ne je toliko bitna kako to ke se izvede, bitno je da ćemo ovozmožime i na toj skeptičan građanin da mu dođe vakcinan popišuvač. To će go obezbedimo. Međutoha apeliramo štenjaš do site građani. Дали попишувачот е вакциниран или не е вакциниран, не е толку битно. Битно е да секој од нас, вклучувајќи го и попишувачот, меѓутоа и граѓанинот кој што ќе биде попишуван, да ги почитува протоколите. Симовски цексон се ме респектими максимал те протоколове антиковид, нук до да вијет на резик инфектими ас нјен га региструесит е ас чутетарет, ндрса штон се вакцина нук нон куптон се вируси нук бартет. Танима на тъгита 50 районет по регистрим кам порфундуар трајнимет инструкторве дер региструесве районал. Регистрими популсис до да филој та дјелен, до да сгјас дир ма 30 штатор. Në të do të regjistrojnë qytetarët dan visërit. Deri më 30 shtator vazhdon edhe vetë regjistrimi online i diasporës, i cili ka filluar që nga marsi.